Me 22 shtator 2020, dy ditë pasi terrorizoi Fierin për shkak se kërcënoi me armë prindrit e ish bashkëshortes dhe kundërshtoi forcat e policisë, Elton Bengaj Meta u dërguan në masën e arrestit me burg. Dhe nëse kjo masë do të kishte vijuar dhe ai do të ishte gjykuar e gjetur fajtor për tre veprat penale, sot Sabrina Bengaj mund të ishte gjallë. Vendimi për izolimin e tij në paraburgim u firmos nga gjyqtari Ergys Selmani, i cili më pas u largua me dorëheqje nga radhët e sistemit të drejtësisë. Mi bazën e këtij vendimi, Meta u dërgua në burgun e Fierit pasi dyshoi për tre vepra penale: dhunë në familje me anë të kanosjes, kundërshtim të forcave të policisë dhe mbajtje pa leje të armëve. Në vendimin e gjykatës thuhet se ai kërcënoi prindrit e ish-gruas Sabrina Bengaj, e cila u largua nga banesa e përbashkët me vajzën e mitur pasi zbuloi tradhtinë të shoqit. Ai shkoi në shtëpinë e prindërve të Sabrinës për t'i kërkuar asaj të kthehej. Duke qenë se ajo bashkë me vllahën ishin me pushime në Vlorë, Eltoni kërcënoi me armë prindrit, duke i paralajmëruar se do t'i vriste. Gjatë seancës për caktimin e masës së sigurisë, avokati Ermal Hamataj pretendoi se Bengaj vuante nga depresioni, por nuk ngriti pretendime se ai ishte i papërgjegjshëm mendërisht. Pa mbushur as 3 muaj të plot, situata ndryshoi në favor të të dyshuarit, për arsye që pritet të marrin përgjigje nga hetimi. Me kërkesë të prokurorisë bazuar në një akt të ekspertëve të mjekësisë ligjore, gjyqtari Taulant Banushi e ndryshoi masën e sigurisë nga arresti me burg në atë të shtrimit të detyrueshëm në një institucion mjekësor. Kjo për faktin se ekspertët e konsideronin të dyshuarin si të papërgjegjshëm mendërisht. Në mars të vitit 2021 në lojën gjyqtari Piro Sota. Ai vendosi ta mbyllë Elton Bengaj në burgun e Zaris dhe pushoi të gjitha akuzat për të, me argumentin se një person me probleme mendore s'mund të përgjigjej penalisht për krimet e kryera. Mbrojtja e kundërshtoi këtë vendim dhe kërkoi mendim nga mjeku psikiatri i burgut. Edhe ky foli në favor të Bengaj duke thënë se gjendja e tij ishte përmirësuar. 5 muaj më vonë masa për të dyshuarin u lehtësua ndjeshëm, po me firmën e gjyqtarit Piro Sota, pasi edhe ekspertët e mjekësisë ligjore ndryshuan qëndrim. Duke u bazuar tek qëndrimi mjekëve, Sota vendosi ta zbusë masën ndaj Bengajt nga shtrimi detyrueshëm në spital në mjekim ambulator nën kujdesin e babait. Sapo ai doli në liri, qelloi për vdekje ish bashkëshorten Sabrina Bengaj, teksa kjo e fundit po darkonte në shtëpinë e prindërve në Zhupan të Fierit.